zgjedhjet janë në 13 tetor. Dekretin e presidentit vetëm gjykata kushtetuese mund ta diskutoj. Pra të gjitha këto pallavrat, KQZ-ra, rezolutë e Kuvendit Socialist, edhe me kolegjin socialist, nuk ka dhe nuk ka njeri që mund ta vërë në diskutim këtë gjë. Duhet jemi krejtësisht qartë dhe do mbajmë përgjegjësi gjithë ata që kanë shkelur ligjin. Në 13 tetor edhe zgjedhjet përgjithshme, edhe zgjedhje për presidentin. Dhe unë do kandidoj për president me këto kompetenca që janë, s'kam asnjë shqetësim. Dhe Edi Rama dhe Kuvendi Socialist, që s'më duan mua, të vënë kandidat këtë të dëshirojnë. Kjo është rruga që e zgjidh këtë krizë të tmerrshme të përfaqësimit të qytetarëve shqiptarë.